Arsen Muskurti është dërzuar vetë konkretisht. Kam parë shumë trillime nga media që ka dashur dikte në Dibër me bashkëshorten e të tjerë e të tjerë. Por është dërzuar vetë, ka kërkuar mua personalisht që ta dërzoj Arsenin. Kemi shkuar në ambientet e policisë, kemi bërë gjitha procedurat pasi kishte kryer krimin. E kam rekomanduar të gjitha veprimet e timorit të cilat duhet kryeshin. Ndërsa sot deklaroi që duhet të mbrohet vetëm avokat, unë kërkova një masë sigurie 30 ditë për një arsye shumë të thjeshtë, pasi gjendja mendore psikologjike e tij është e jashtëzakonshme. Merr dhimbje kim? Merr medikamente? Patjetër, merr mjekim patjetër, merr mjekim. Cila ka qenë arsyeja e ngjarjes? Atëherë, duhet t'ju them që vetëm një detaj shumë të shkurtër që ai ka kryer 7 kallëzime penale ndaj të ndjerit dhe të ndjerës, ndërsa policia e shtetit nuk ka marrur asnjë lloj veprimi për parandalimin e kësaj ngjarje. Asnjë urdhër mbrojtje, nikusisht. Çfarë pretendon të bëjë? Atëherë, ne kallëzime janë sekrete hetimore, të cilat nuk mund t'i paraqesim, por kjo është një detaj që ju duhet. Kishte që nga problematikat nga 2018 në vazhdim, që kishte probleme me dëllajnë, aty ka filluar dhe mjekim. A ka patur pretendime se armën e kishte me leje? Po, patjetër, arma është me leje. Po, nërsa merte medikamente, si mund ta kishte një armë me leje? E kemi paraqitur medikamente, nuk e di, ato janë pjesë e hetimit, ne nuk e dim aktualisht akoma. Njëkusisht është paraqitur çdo lloj dokumenti, pra certifikata autorizimit që duhet të jetë me leje, pranë policisë komisariatit atë ditë.